Nga ana tjetër, është pabarazia, pamundësia që i vendoset turistëve për të trajtuar në mënyrë krejt të barabart çështjet të cilat ata i kanë trajtuar në operatorët e tyre turistik vit pas viti. Çfarë do të thotë kjo? Sot turistët këtë vit, të cilët erdhën në Shqipëri, kanë shpenzuar 20-25% euro, dollar apo pound më shumë. Ha? Dhe jo vetëm turistët, por edhe emigrantët, edhe shqiptarët e Kosovës, edhe shqiptarët e Maqedonisë, për shkak të një luhatje krejtësisht të pajustifikueshme të valutës në Shqipëri. Pra, automatikisht ne pa llogaritur tregtarët, ne kemi rritur çmimet 25% dhe kur nëse leku duhet ishte forcuar, praktikisht çmimet duhet kishin rënë në Ksamit, në Dhërmi apo Himar. Pse? Sepse operatorët funksionojnë me lek, nuk funksionojnë me euro. Ai tregtari i Fiqve apo i Qershive nuk e shet me euro, ëh? Ai importuesi i Qershive, i verës etj. Që e merr nga jashtë, blen me euro dhe e shet me lek. Çfarë justifikimi kanë këta që rrisin çmimet, rrisin çmimet e çmimeve? Dhe ky është një abuzim i jashtëzakonshëm, ku shteti duhet ndërhyjë.